Traktorët dhe mjetet e punës së fermerëve të Devollit u vendosën për një orë pranë drejtorisë bujqësore të qytetit. Duke braktisur fermerët keni braktisur Shqipërinë, mos e lini bujqësinë të mjerë. Me këtë kërkesë fermerët protestuan për rritjen e çmimit të naftës, plerave kimike dhe për mungesën e tregut. Për grurin këtë sezon nuk ka nitrat, pasi çmimi është trefishuar dhe është i papërballueshëm. Nitrati vjet ishte 39.000 lekë, këtë vit bajt 110 mos gaboj. Nëse përballojmë dot, sa ta shesim neve atë prodhim që ne të fitojmë mbajmë shpinë me bukje. Se nuk ka ardhur tash i pasurohen fermer, nuk pasurohemi dot neve. Kostët e shtuara i thellën humbjet fermerëve, të cilët nuk nxjerrin asnjë fitim. Një kuntal nitrat është e barabartë me 3 kuntal grur. Ajde mbile grurin. Ku të gjem lekët, punoj. Ndërkohë pemët kanë nisur të priten pasi investimi për to është i pamundur. Meqense mollët po priten dhe mund vini të filmoni si po priten katastrofë që është investuar ka 30 vjet. Sot të gjitha këto po priten. Domethënë një popull i vdekur që sot ne presim vetëm të na varrosë. Fermerët paralajmëron për shkallëzim të protestave në ditët në vijim. Protestat do përshkallëzohen në nivel kombëtar. Nëse nisi sot në Bilisht, t'jeni të sigurt që gjatë javës pothuajse do i keni në gjithë territorin e Shqipërisë. Fermerët e qarkut të Korçës vitet e fundit po përballen edhe me mbetjen stok të prodhimeve, duke bërë që shumë prej tyre t'i hedhin apo të presin drut frutor.